më datë 14 nëndor, 1946. Kuvendi Franceskan i Gjuhadolit u gjeti rrethuem që në orët më të para. Duli i kishte marrë ndorzim të cilësat e kuvendit, jo vetëm të hymjes e daljes, por edhe të gjitha zyrave ashtu të arkivit, të muzeumit, të bibliotekës, të Odës Muzeum të Fishtës, ku ai merrte si pa gjatë keq stilografat, lapsat e tjera kinkaleri dhe i mbante në xhepin e gjoksit me kreni. Nuk vonoi shumë, mbas një 3-4 ditësh, u zhvilluaj një aksion i madh i drejtuem nga oficera slav e shqiptar për bartjen e të gjithë dokumentave arkivale. Një kamion qin gjatë gjithë ditës e natës bate prej kuvendit franceskan në një drejtim të panjoftun të gjitha librat e gjetun. Në këtë ditë u shkatrua edhe Oda Muze Fishtës. U bartën barbarisht të gjitha dorëshkrimet e tia në atë kamion qin që shkonte e vinte pa pushim. Këto kjen ditët e fundit të kuvendit franceskan. Si pas rëfimit të atë Zef Pëllumbit, kështu u rënua kuvendi franceskan e bashk me të, biblioteka e ndërtuar në vitin 1878. Si pas një dorëshkrimi të padër Daniel Gjeçaj, në vitin 1925, numëronte më shumë se 20.000 vëllime, ndërsa sot në të janë vetëm 250 libra të rrallë. Kjo është lahuta malësisë, botimi i plot i vjetit 1937, dhe është lahuta që Padre Gjergj Fishtja ja dhuron Padre Zef Pëllumbit. Me dedikim kolegjalit të censhëm, të dishëm, Padre Gjergj Fishtja, OFM, Rom, 2/11/1939. Masë një ma poshtë, në një kartë vizit, që ja e kartë e Padre Gjergj Fishtjes, po. Ati kolegjalit që di lahutën për menqë. A shumë interesant dhe kushtimet që Fishtja e Mjedes, Aleksandr Gjovani ja kushton Fishtes. Të shkrimi i Shifën Gjëqovit, pra i kjo është libër personal i Shifën Gjëqovit, që në 1915 e ka majtë. A shumë përsonu kryesisht me libërët e Padre Gjergj Fishtes, Padre Pal Dodajt, Padre Shifën Gjëqovit, me do shkrimet e tyne. Si mas njoj dërshkrimi të Padre Daniel Gjeçajt, a i thot që në vitin 1945 ka pas ma shumë sësa 20.000 vëllime si bibliotek. Zëtnoj ma shumë sësa, mund të them, ma shumë sësa 250 libra të rallë, që datojnë që prej vitit 1571, pa që kanë bëjnë me Shqipnin dhe Shqiptarët, deri të putimet e deri të para e pavarësisë së Shqipërisë 1912. Atë Vitor Demaj të ngjan me ata murgjit e hershëm që ruajnë sekretin e librave të shenjtë. S'të lejon ti prekësh, ti shfletosh apo të lexosh pasazhe nga 10-ra dorëshkrime që fshihen përtej rafteve të bibliotekës, e cila pas viteve 90 u rindërtua sërish në të njëjtin vend, në kishën e Shën Franceskut në Gjuhadol, ashtu siç ishte në kohën e Fishtës. Fal donacioneve dhe punës së fretërve, sot në këtë bibliotek gjenden tekste të shekujve të 16 dhe 17, fondi i shkrimeve originale të Shtjefën Gjeqovit, do shkrime të Atë Gjergj Fishtës, Atë Zef Pëllumbit, Atë Daniel Gjeçaj, Atë Paulin Margjokaj, Atë Viktor Volaj, Tonin Zades e Palok Kurtit. Atë Vitori thot se shumica arkivës së kësaj biblioteke ende nuk është kthyer. 16 dhjetor të vitit 1946, krahas arkivit u sekuestrua dhe biblioteka. Një pjesë e librave sigurisht ka përfunduar te biblioteka kombëtare, një pjesë e librave ka përfunduar te biblioteka Marin Barleti, një pjesë e librave ka përfunduar edhe në durt e privatëve, në Shkodër, persona privat. Një pjesë tjetër, si mas dëshmive, të asaj kohë, ka përfunu dhe me preteksin për më bo letër, ka shku dhe një Gustavi. Për atë sa kohëve, Monsignor Lucian Agustini në ka dhuru, në ka pru të biblioteka, librin e Hanit, albionologu të parë, pra. I cili përkisën atë kohë, Shifën Gjeqovit, me firmë e me dedikim ti, edhe përkisë bibliotekës franceskane. Atë libra, aje ka gjetë në një, në Zagreb, në një libraria aty të librave antik. Sot, kuvendi franceskan nuk është më ai tempulli i dijes, megjithëse dyert i ka të hapura për studiuesit.
Në kuvend janë 22 fretër, nga 70 meshtar dhe 30 student që numëroheshin në vitin 1946. Në të ardhmen kur të bëjmë një muze, do të jetë shkopi personali për të gjithë fishës, kena edhe një të shefin Gjeqovit, shkopin e shefin Gjeqovit, po ashtu edhe objekte personale të fretenëve të tjerë. Edhe për me kena dhe të ardhë, do të me pas kulturë, po s'pa të kulturës nuk mund shme kena si gja. Natyrisht nuk ashtë ai hovi dikurshëm, dhe ajo plejat dikurshëm. Edhe sepse tashma kultura dia është hapën gjithkun Shqipni, faleminderit Zotit edhe këtë do të thanë. Muzeun të armen do tjetë, ka me kënë shumë i pasën, ju vetëm dërshkrime originale që të vehen të Shqifën Gjeqovit, për të Gjeq Fishtes, për të Donat Kurit, për të Anton Harapit, që janë letra kryesisht, për të Qipjan Nikës, Gaspër Sumës, janë gjithë që janë patë Gaspër Sumës që janë pothuajse gjithë të ekzekutuar gjatë atij regjimi, por kanë edhe letra të origjinale të Jonim Deradës, kanë letra origjinale të Ernest Kuliçit, kanë disa versione të dorëshkrimeve të visarëve të kombit, versione të ndryshme të pabotume, janë disa këngë për minimit të edhe është një vlerë vendveti. Natyrisht në arkivin tonë kanë edhe fondin ndërshkrimit e patë Donat Kurtit, rast konkret është edhe komësia e kleri katolik, sprova apare fishes në prozë, 1907-ës, kjo është fatmirësimi i pasën për tete, sepse tu gjithë shka është marë në 1946, është shkatru gjithë shka. Jeta e një franceskani nuk kanë ryshuar që nga dita kur historianët përmendin si datë të nguljes të bive të Shën Franceskut në Shqipëri, vitin 1220. I njëti zhgun, i njëti vetmohim, jetojnë si pas shembulit të bashkësisë së parë të krishterë, ku murgjit duhet të jenë një zemër dhe shpirti vetëm, e pastaj me këtë shpirt dalin jashtë kuvendit për t'ju shërbyer grigjës së tyre. Atë Vitori shërben në famullinë e Kastratit, 1 orë 10 minuta larg kuvendit të tij. Zhvillimet teknologjike vetëm i kanë lehtësuar punën e mesharit, por në Zhgun ai është si vetë Shën Francesku, ku gojdhanat thonë se u ndal në Lezhë në vitin 1219. Jeta është njëjtë, mund dalë të shërbej për një fundjavë me mesh famullit Kastratit, 1 orë 10 minuta se dilit të makinë atje. Edhe ka mundësi që të dilën darkë ose të hanën tim Shkodër dhe të punoj këtu. Atë Vitori ende ka një ëndër që është shëndruar në sfidën e jetës së tij. Ajo që ka mënyrë unë është themelore, është vërtet për me rindërtuar një herë tërgjegjen e njerëzit, e tërgjegjen e bashkësisë që mund të bëhet edhe një herë Shqipëria.